etapa e fundit ose faza e fundit e një rrugëtimi të gjatë për të qenë pjesa asaj që ne quajmë skuadra Shqipëria. Edhe nuk e quajmë vetëm një akt formal të marrjes së një pasaporte me shqiptarin ukrainare, po e quajmë abonimin, regjistrimin, bashkimin me një mision. Me një mision për ta bërë vendin tonë më të përparuar, më të ndriçuar, më të bashkuar, më të ndritur. Edhe unë besoj që në këtë mision secili për nesh e merr seriozisht këtë detyrë dhe këtë sipërmarrje, sepse është vërtet një sipërmarrje. Unë besoj që për gjithë atë amanet që ne kemi trashëguar nga të parët tanë në Kosovë, para tanë në Shqipëri, nga Ibrahim Rugova, nga Rilindasit, nga Ismail Qemali, është në fakt kalimi një stafete. Për ta çuar më tej atë progres që kemi bërë pavarësisht se kemi qenë një nga komet më diskriminuara, një nga komet më të vuajtura, një nga komet që ka kaluar më shumë peripeci në labirintin e historisë. Edhe unë besoj që sot jemi këtu për të qëndruar të vërtet këtij misioni edhe këtij amaneti që ne kemi nga të parët ta. Ndaj dhe më vjen mirë që mirëpres në Bashkitë të Tiranës Uk Rugovën nga Kosova, ekonomist, politikan, sipërmarrës, Blerta Rugovën, gjithashtu ekonomiste, Besnik Eminin, stomatolog dhe Zana Spahiun, gjithashtu nga Kosova, juriste në RTK. Mirë se erdhët në Bashkinë e Tiranës, edhe me zi pres që nga sot e tutje të jemi edhe bashkëqytetar të qytetit të Tiranës. Tirana ka kaluar gjithashtu shumë peripeci. I gjithë ky qytet lindi si një rastësi, nga një incident. Qeveria ishte në Durrës, largohet në Lushnjë për kongresin e Lushnjës, edhe kur kthehet në Durrës shikon që Durrësi ishte pushtuar nga atëre marina italiane, marina fashiste. Dhe qeveria kërkon të transferohet përkohësisht për 4-5 ditë në një vend ku mund të mikpritej dhe të operojë shteti shqiptar, pavarësisht peripecive që ne kishim në Durrës. Edhe ajo që ndodh është që imami i xhamisë këtu ngjitur ishte gjithashtu dhe kryetari i bashkisë. Edhe atëherë Tirana ishte vetëm 10.000 banor dhe i thotë qeverisë që mund të vinin në Tiranë për 5 ditë sa të sqaroni këtë situatë në Durrës. Si çdo gjë në Ballkan, 5 ditët bëhen 5 javë, 5 javët bëhen 5 muaj dhe pas 5 vitesh mbreti Zog dekreton Tiranën në mënyrë definitive kryeqytet Shqipërisë. Ishte një nga të paktët fshatra ose qyteza të vogla të saj kohe që kishte një sahat, që pastaj u kthye kilometri zero i gjithë distancave që përshkruhen sot në Republikën e Shqipërisë. Kështu që ndonjëherë shumë gjëra të bukura dalin si produkt i incidenteve, i aksidenteve, i rastësisë. Edhe ky qytet që nisi nga një rastësi mikpritse e atij fshati ose sa qytetë të vogël me 10.000 banor, sot është një derë e madhe për mbi 1 milion banor, kështu që në 100 vjet ne jemi rritur 100 herë. Dhe unë besoj që kur kuptojmë që ne jemi histori e këtyre marrëdhënieve, e këtyre fijeve të padukshme që kemi lidhë me njëri tjetrin, atëherë edhe kuptojmë pse është e rëndësishme me qenë pjesë e këtij misioni. Tirana këtë vit ka qenë kryeqyteti evropian i rinisë. Kemi pasur rreth 1000 aktivitete, vitin tjetër kemi aplikuar të jemi kryeqyteti evropian i sportit për të siguruar që kryeqendra shqiptarëve ka një reputacion përtej vetëm shqiptarosferës. Pra ka një reputacion në Europë, edhe në botë dhe mundohemi që ta luajmë me sa më shumë dinjitet këtë rol. Edhe sot që shkoni në Tiranë, që është gjithë një kantier dhe zhurma që dëgjoni në sfond të hoteleve të reja, pranojmë që kemi ardhur ose jemi bërë pjesë e një skuadre që është vetëm duke u rrit. Nëse kjo nuk ju pëlqen, atëherë ky është momenti për të thënë këtu dorëzohem. Ama nëse doni të jeni pjesë e kësaj skuadre që po rritet, e humni që sot drejtën të ankoheni, se mas jush do vinë dhe tjerë. Edhe unë besoj që është destini i qytetit madh që vetëm të rritet e të zhvillohet. Ne patëm një konkurs për kullën tjetër që do të rrethoj sheshin në Skënderbej, fitoj një studio daneze, ndërkohë siç e shikoni, këtu po mbaron Sofitel-i, atje në sfond po mbaron Intercontinental, atje mbas kurrizit tuaj tek stadiumi po mbaron Marriott, sa janë vënë tabelat e reja sot. Është një qytet që nëse do klozi lojë të madhe, pra do të jetë në pjatë të lartë, do duhet të ketë dhe vend për akomodim dhe hapësira për të ofruar turistëve një cilësi, siç kemi hotelet e liçenit that apo shumë tjera, Radisoni e disa tjera që janë pjesë kurorës së Tiranës. Kështu që faleminderit që jeni bashkuar destinit ton, të një qyteti që rritet, të një qyteti që unë besoj gjithmonë më shumë do jetë jo vetëm kryeqendra e shqiptarëve, pa dyshim kryeqendra e Ballkanit. Ne sigurisht nuk do bëhemi dot Vjena, nuk do bëhemi dot Myniu, nuk do bëhemi dot Londra, ne nuk bëjmë dot Athinën dhe Romën, nuk mund bëjmë një qytet të ri të vjetër. Pra o je i vjetër ose je, qyteti ynë është i ri, në moshën e qyteteve 102 vjet janë kurgjë. Por ne mund të jemi një Tel Aviv i Ballkanit. Pra ne kemi një miks perfekt midis dramës, po dhe kreativitetit. Midis historisë sonë shumë të vështirë, po dhe faktit që kemi dalë më të fort nga çdo rrëzim. Edhe këtu nuk i flas vetëm historisë vjetër, por dhe historisë së re. Ne dolëm më të fort nga tërmeti me këtë zhvillim dhe bum që ka Tirana. Dolëm më të fort nga pandemia me kreativitet se shumë kompani teknologjike avancuan dhe sot janë bërë dhe lider në rajonin tonë.
e ne do dalim edhe më të fort. Edhe nga kjo krizë që po kalojmë tani. Shumë njerëz mendojnë që njerëzit janë shumë të emancipuar në Danimarkë dhe në Hollandë. Unë besoj që janë të njëjtët njerëz sikudo. Thjesht ata kuptuan që në 73-shin kriza e OPEC-ut për naftën ju kondicionoi mënyrën e jetesës. Dhe ata thanë, o do rim peng i ca vendeve që kanë dorë fatin tonë me çmimet e naftës, ose do ndryshojmë mënyrën e jetesës që mos jemi më të varur prej tyre. Kjo është arsye pse kemi në Kopenhagen, në Amsterdam kushtit bicikletave. Jo se janë të varfër dhe s'kanë mundësi për makinë, dhe jo se janë më të zgjut ose më të aftë se ne, sepse nuk është çështje gjenetike, është çështje mentaliteti. E sot kjo është arsye pse Tiranën po e përshtasim për këto rregulla të reja. Për sa kohë që çmimi i energjisë ka shkuar kacafiu, siç themi në jargonin e Tiranës, atëherë përshtasim rrugët tonë dhe stilin tonë të jetesës që për distanca të vogla ne të kemi mënyra të tjera alternative. Kjo ishte sa për t'ju dhënë pak kontekst me ditë në cilën familje po hyni, se kjo është pak si krushni, duhet me njoft edhe familjen ku po e kryon këtë krushni, dhe pastaj formula betimit është shumë e thjeshtë. Secili për ju që dëgjon emrin, ulet në tavolinë, e vendos dorën mbi kushtetutë, e dëgjon formulën prej meje, thot betohem, pastaj firmos formulën e betimit dhe me atë dokument vazhdon për të marrë pasaportën. Besoj që është e qartë. Okej. Okay. Mirë, atëherë do ta fillojmë me mikun vllajin ton Uk Rugovën, nga Kosova, 42 vjeç, shumë i ri. Unë Uk Rugova betohem për besnikrinë ndaj shtetit shqiptar dhe për respekt kushtetutës dhe të ligjeve të Republikës së Shqipërisë. Betohem. Lutem një nënshkrim. Perfekt. Ajo shkopi është për ju. Mirë se erdhën në familjen tonë. Faleminderit. Super. Faleminderit shumë. Blerta Rugova, lutem. Blerta, lutem, dorën mbi kushtetut. Unë Blerta Rugova betohem për besnikrinë ndaj shtetit shqiptar dhe për respekt kushtetutës dhe të ligjeve të Republikës së Shqipërisë. Betohem. Lutem një nënshkrim tek formula e betimit. Blerta Urime, mirë se erdhën në familje. Faleminderit. Besnik Emini, stomatolog nga Kosova. Besnik. Dorën mbi kushtetutë. Unë Besnik Emini betohem për besnikrinë ndaj shtetit shqiptar dhe për respekt kushtetutës dhe të ligjeve të Republikës së Shqipërisë. Betohem. Lutem një nënshkrim. Mirë se erdhën familje. Kurë shumë sukses. Perfekt. Dhe mbëlsira për në fund, Zana Spahiu nga Kosova gjithashtu, juriste. Unë Zana Spahiu betohem për besnikrinë ndaj shtetit shqiptar dhe për respekt kushtetutës dhe të ligjeve të Republikës së Shqipërisë. Betohem. Lutem një nënshkrim. Mirë se erdhën familjen tonë. Faleminderit shumë. Dua t'ju uroj shumë sukses, mbarësi, shëndet, edhe një eksperiencë jashtëzakonshme. Katër shtetas vetrin që u betuan sot. Sigurisht tani që jeni pjesë e qytetit Tiranës, do t'ju vinë njoftimet për muajin ku mbjellim pemë, për ta adoptuar një kopshë në çerdhe. Po sot është një ditë feste, kështu që dua t'ju ftoj të gjithë siç thon tironësit për një resme, për një fotografi ta kemi kujtim. Pak a shumë se ajo klasa që diplomohet edhe duhet me majtë me në vitin e diplomës, edhe pastaj do kemi mundësi që të bashkëpunojmë edhe të japim drejtim shumë prej punëve të frytshme në qytetin tonë. Shumë faleminderit, shumë sukses edhe mbarësi për ju.